Momente. Sa të shko kjo këngë? Kjo këngë që përdori tani, i shko fiks? E shkoj e pyet Juela, Shëndritin. E. Po pse përmen familjen e shoqës? Po, po pse përmen, lënë më interesit veç. E. Ke në ortake në lojë, o, familja. O, familja, ortake në lojë e ke nga Po mos përmen me qytetet. Po. Ortake në lojë e ke Viktim Çasit. Ku e ke Zysha Delën? Ortake në lojë e ke... Zysha Dela ka ndru mendim për mua. Vishi çorapet e Luanës si qekan? Pyti Juela, a? Per. Pyti Juela, këtë qenë Po mos i kruj unë të kur flet me dikë të zigerti. Ta ki unë si, oj loq këta, unë si to, në intervista me më në ti punë, ta për me të në ti cilat janë më të mira. Ku ti tha? Juela, e, tunelit Kalimashit. Fikut. Po. Fikut. Të fikurit. Ju quni fikën, se e shumë i nezëm, fratele. Po se nënvlerëso. Po. Po jo, duhet mos me nënvlerësuar. Një gjë. Se kam nënvlerësuar. Ka ba lëvizje. Ha. Servilizëm, po është loj. Si që jam unë me ofendima, është me servilizëm. Edhe çfarë po? Finisht. Po tu ecë, vlla. Shumë Se, parë. nuk e shohin njerëzit e? E shofin. Ai shkon deri një pikë, dhe shkon ma. Ka maroj pra? Po ka shku. Po pra. Ka shku që ditën 1, ditën 2. A thu, ja, s'de, Arditi, I nxori, i Arditi nxori, mali, dëgjoj, po them Arditi i nxori e letrën. Letrën më burri, i nxori letrën Selinit apo letrën e tjatit, e nxori zbuluar. Po zotëri, e nxori zbuluar, pse ka nejtë një javë në krevat? Po kjo u kënaq me informacione nga jashtë. Vjen Greta informacione nga jashtë. Vi unë informacione nga jashtë. Vin Bobi informacione nga jashtë. Kjo ka fiks për të marruar dyta. Kush si unë, o të zigerti. Njësh, dysh, tresh ose.